Kanë mjaftuar jo më shumë se 30 minuta, rreshje shiu që rrugët dhe lagjet e qytetit të Lezhës të përmbyteshin. Niveli i lartë i ujit në rrugët e qytetit e kanë bërë pothuajse të pamundur lëvizjen e qytetarëve, madje edhe atë të automjeteve. Shumica e qytetarëve të cilët kanë qenë të detyruar të lëvizin për të kryer punët e përditshme, janë detyruar që të heqin kopucët dhe të lëvizin zbathur dhe të gjytur në ujë. Kjo është një situatë e cila përsëritet sa herë që bie shi në Lezhë dhe shkak për përmbytjen është mos funksionimi i kolektorëve, të cilët nuk shkarkohen në lumin drin pasi niveli i tij është rritur shumë. Megjithse këto situata janë prezente në këtë qytet për çdo vit, bashkia nuk ka marrë asnjë mas. Për shkak të bllokimit të disa rrugëve në brendësitë të lagjes si pasojë përmbytjeve të tyre nga shiu, është vështirësuar edhe qarkullimi i automjeteve, duke krijuar trafik të rënduar në bulevardin Gjergj Fishta.